ești ce fefe. Tirso vere fechar. Vej do tru ele escrete. Vej do zoc anisar. Faleminderit që risollëm së bashku një sukses të ndin të viteve të suksesit të jashtë zakonshëm. Ka qenë një këngë që ke kënduar me Liliana Kundakçi. 86-ta, koan pentagramin tim, si këngë ka qenë. Është një nga programet që mbahet mend ende. Ka shkuar, akoma i pa konkurushëm. Shkoj mirë në atë kohë. Faleminderit. Jemi në pjesën e tretë të programit miqtë dashur dhe dëshiroj vëmendjen tuaj më shumë se asnjëherë tjetër. Do të jemi në një rrëfim të jashtëzakonshëm. Në një rrëfim që nuk ka ndodhur më parë në këtë program. Është një zonjë e cila jam e sigurt që shumë nga ju në vendin e asaj do ta kishit lehtë të vinit në këtë program. Vetëm. Vetëm fizikisht, por jo shpirtërisht. Ajo është një këngëtare madhe e muzikës popullore shqiptare, e sidomos e trevës së Shqipërisë mesme. Ka çuar dhe vazhdon të çojë peshë zemrat tuaja. Nëpër koncerte, nëpër gëzimet tuaja familjare, me zërin e saj, me forcën e saj dhe me interpretimin e saj. Ajo vjen sonte për të rrëfyer historinë e jashtëzakonshme të dashurisë së saj me bashkëshortin të cilin nuk e ka në krah fizikisht, por e ka në mendjen, në zemrën, në shpirtin e saj, në portretet e fëmijëve të saj. Zonja e zotrinj. Në një rrëfim të jashtëzakonshëm, Valbona Mema.
e dashuri. Është emocion i madh për të gjithë ne prezenca jote sonte këtu. Dhe rufimi që të bësh për herë të parë me detaje i dashurisë tënde që jo vetëm në zemrën tënde, por edhe këtu sonte me ne ajo jeton. Faleminderit ju. Dhe në vend të klipit, miq të dashur, do ta fillojmë këtë histori me një z. Është zëri atij që nuk mungon në zemrën dhe në shpirtin e Valbonës dhe s'do mungoj as sonte këtu. E ndjekim bashkë. Mrekullit janë ata që ta bëjnë jetën të bukur. Njerëzit me buzëqeshje në fytyrë janë gjithmonë njerëzit më të lumtur, më të gëzuar. Jeta në artin është gjithmonë në tërësht e bukur. Kështu që kush mund të thotë këtu që dhe dashuria jonë ka qenë jo e bukur. Mesazhi im, domethënë personal, do të ishte sa më shumë jetë, dashuri dhe paqe. E filluam me atë i cili do na mungoj sonte, pavarësisht se mungon poltroni. Ulemi dhe fillojmë rrëfej. Të ftoj, Valbona Mema. E dashur, fillojmë historinë atje ku filloj me ju të dy, me ty dhe me sokolin tënd të dashur. Atëherë kur të dy ishit të vegjël në mosh, adoleshent, në mos gaboj ti 15 dhe ai 17-18? 18-19. Aq sa sot ka djalin. E fillojmë atje, e fillojmë bukur historinë dhe të lutem përqendrohu tek detajet. Publiku duhet më kuptoj për emocionet ndoshta, sepse ato janë shumë forte, por ashtu si që kam poshtur jetën, shumë vite pa të, ashtu si që mbi jetova, unë edhe sot do t'im posht emocionet e mia, do mundohem. Po gjithsesi ju kërkoj ndjesë edhe një ndonjë lotë që mund të dali, ose ndonjë ndridhje buzeje. Historia ime është aq e bukur, po aq e trishtuar. Isha një vajzë shumë e ndrojtur, nga një familje shumë e varfër, të cilët nuk më lejnin të këndoja, dhe rrugën e këngës e kam nisur me shumë vështirësi. Një ditë bukur në Pallatin e Kulturës Alik Elmendi, unë rastësisht u gjinda pranë një orkestre shumë të mirë, dhe dikush më pyeti për emrin, dhe i thash se kam Valbona, po shumë e ndrojtur. A ishte Sokoli, që në atë moment u dashurova me sytë e ti, sepse sytë më dhanë një ngrëtësi të cilën unë nuk e kisha përjetuar asnjëherë në jetën time. Mendova që ky mund të jetë njeriu i jetës time, sepse me të vërtetë dashurova ishte dashurime shikim të parë. Rruga e jetës tonë vazhdoi, ne ishim të pandarë, në asnjë moment nuk ndaheshim, në çdo koncert ishim bashkë, Në çdo vënd, në shkollë, në jetë, kudo. Dersa në një moment të bukur arritëm dhe kurorëzuam lidhjen tonë. E dashur që të shkruash, që të dëgjosh jetën time, duhet të shkruash të shkruhet një roman. Mos mendo se do ta bëjmë një ditë edhe atë. Unë jam duke e bërë, sepse kam mbledhur gjithë kapitujt e jetës time. Por, lidhja ime është aq e bukur sa nuk mendoj që mund të ketë lumturia aq të madhe. Në një moment të caktuar, u gjinda pranë një prove shumë të fortë. Lindjes fëmijëve, njëkohësisht duke mbajtur dhe karrierën, sepse isha këngëtare dhe më duheshte televizia. Po që një ditë, u gjinda para një, si thua, një diçka shumë të rëndë, të cilën më duhesh ta sfidoja duke ndonjë në eshtje. Sepse unë mësova për herë të parë
smundjen e tij dhe nuk i tregova kur. Ne, në fakt, do filloj me momentet e bukura sonte. Me dashurin tuaj. Moment të par. Nuk... Me një kurorëzim të lidhjes tuaj. Dasma jon ka qenë shumë e bukur, kam qenë këngëtare në dasmën time. Mhm. Dhe Sokoli më shoqëronte. Ishte një dasmë e thjeshtë. Sokoli është shkodran. Me origjinë dhe shkodranët e kanë zakon që këndojnë gjithë së bashku, kërcejnë, ne kemi në festat e tyre familjare. Pavarësisht janë muzikantë ose jo. Ato janë të gjithë muzikantë të lindur në shpirt. Fjalë kanë muzikën në çdo moment të jetës. Dhe këndojnë të gjithë së bashku. Momenti i bukur është edhe lindja e fëmijëve me fjalë direkt mbas martesës, ne lindëm djalin. Dhe më pas vajzën, në momentin që... Lindja e djalit, në çfarë momenti profesional ju erdhi? Nuk ishte akoma... Ishte dalja në 12 në Hollywood. Unë atëre kisha djalin shumë të vogër. Fjali ishte një muajsh, dy muajsh. Dhe ishte dalja e parë në publik si këngëtare e muzikës popullore. Por fëmijët i kam lindur shumë shpejt dhe kam qenë në punë sipër. Me fjalë nuk e kam ndier rritjen e tyre, sa kam ndier peshën e punës më tepër, sepse më duhej të punoja shumë. Ka dhe momente të bukura, por ka dhe momente lodhje, ka momente shumë që unë ndoshta nuk do t'i haroj, po nuk dua t'i kujtoj. Sepse me të vërtet kujtimet më bënë që unë të bëjmë një femër e fort. Realiteti më bëri që unë të jem një femër e fort dhe të sfidoja jetën e vetme. Djali e ka emrin Elgjin, momentin që lind djali, Sokol për Sokolin ishte gëzim shumë i madh. Në momentin që lind vajza, Sokoli sikur e ndjeu. Nuk e di as vet, ai nuk e kishte më atë buzëqeshjen. Atë gëzimin e atij prindi që do të shikonte edhe sot të rritur. Ndoshta edhe e perandjente. Po gjithsesi unë nuk ja thash asnjëherë. Ne e filluam me fjalët e ti, me zërin e ti. Dhe mesazhi që ai ka lënë në momentet kur edhe problemet e shëndetit ishin rënduar, ka dashur të thotë diçka. Ju ka lënë njerëzve një mesazh, i ka lënë gruas ti, fëmijëve ti, por dhe mbar publikut. Mesazh për ditë të bukura, mesazh për jetë lumtura, mesazh për buzëqeshje në fytyrat e njerëzve, mesazh për dashuri. Sa herë dëgjon ato fjalë? Çfarë ndjen? Ato fjalë janë në mendjen time në çdo sekondë të jetës, sepse ato më japin forcë për gjithçka. Në momentin që Sokoli doli tek porta e fatit dhe lat mesazh, ishte shumë afër ikjes së tij. Dhe për mua ka qenë shumë e rëndë. Ai kishte një kurajë shumë të fortë si njëri. Ishte një artist i lindur dhe nuk e pranonte asnjëherë humbjen dhe nuk e pranonte që një ditë do ikte. Dhe donte që t'i lënte mesazhin njerëzve, që ta duan sa më shumë njëri tjetrin. Nga njëherë jeta të bën të vë në prova të vështira, nga njëherë jeta në dukje është e gjatë, por në një moment mund të ndryshojë. Dhe sinqerisht sot e kam dëgjuar, të betohem, po të tregoj sinqerisht, sot e kam ridëgjuar dhe rishikuar CD-n atë material. Dhe po mendohesha, do ta përballoj dot apo nuk do ta përballoj dot ardhjen këtu. Po historitë e dashurisë janë edhe të bukura dhe të dhimbshme. E rëndësishme është që ti je dashuruar dhe do vdesësh me atë dashuri.
marr shkas nga fjalia jote fundit për të bërë një pyetje. Si mundet që një dashuri në munges të prezencës fizike të ruhet e njëjtë, e fort, edhe mbas shumë vitesh të ikjes të sokolit në rastin tonë, e që mos ketë pluhur kohe që ta transformoj aq më tepër ta zhduk. Sokoli nuk ka ikur. Ndoshta fizikisht nuk jeton, pa ai përjetësisht është tek mua, tek fëmijët, në familje. Sokoli sikur kam qenë 16 vjeç që është ka vazhduar dhe do jetë gjithmonë mësuesi në çdo hap. Më ka mësuar gjithçka në jetë. Më ka mësuar të përballem dhe me të mirën dhe me të keqen. Më ka mësuar që të dëgjoj shumë dhe të flas pak. Më ka mësuar të këndoj bukur. Më ka mësuar të kem kurajo edhe nga zhgënjimet në skenë. Më ka mësuar që të kem edhe kurajo të dal në skenë edhe kur të jem e smur ose kur mos kem shumë mirë zërin. Me fjalë gjithçka më ka mësuar. Dhe nuk do ta pranoja faktin e jetesës ti, ai jeton përjetësisht. Më lejo Valbon të bëj pjesë të bisedës tonë edhe miqt e tjerë të studios. Poetin Tartari, i cili me siguri ka një koment në këtë moment, për shkak të një rëfimi të jashtëzakonshëm, të një dashurie e cila nuk mund të mos rrëfehej në programin tonë. Jemi përballë një çështje të vështirë, është një çështje shumë e vështirë. Nuk i ngjan asnjërs që kemi përjetuar këtu më parë. Nuk i ngjan asnjërs. Kemi në këtë studio kemi një koltuk dhe një voth në veshin tënd. Por e bukur është se kemi një histori dhe kemi një dashuri që tregon. Kjo është e bukura dhe nuk e di. Më vjen ndërmend një poezi shumë e famshme që kam idenë 80% e shqiptarëve e din përmendesh. Dhe do doja me pak ndryshime ta recitoja në shoqërimin e maestro Gjergjit. Këtu s'do të jem, do të jem larguar. Në tokë të tretur si të tjerët. Në kafenet e preferuar. Në kafenen e preferuar. Nuk do më shohin kamarin. Dhe në prudhët ku kam ecur, s'do ndihet kolla ime e thatë. Vivarin tim do të rri heshtur, një qiparisi, murë, gingrat. E ti do të rishtohesh atëherë, se s'do më kesh në dhomë të gjallë. E kur në xham të fryerë, do qash me erëm, dal nga dal. E kur ti jesh mërzitur shumë, në radhë të këngëve kërkom. Aty i fshehu do t'i emon, dhe një melodia, ndo një shkronjë. Mjafton që këngën pak ta ndezesh dhe unë do të zbres, do të vim mbas teje. Ti si dikur me mallë do të qeshesh, si një blerim. Pas një rëkeje. Si një blerim, pas një rëkeje. E jashtë zakonshme. Gjergj. Ne artistët e mësu të flasim me nota. Ne kemi pasur një shprehje që ndoshta nuk ja vinim veshin atë kohë, kohë të cilën dhe Valbona ka jetuar. Ne tallëshemi një fjalë që e thoshte dikush tjetër që ne sëndeshim, ta kthejmë dhimbjen në forcë. Po ajo fjalë s'pas ka qenë dhe kotë normalisht, apo jo? Një artist e ka vështirë t'ja thotë gjërat një artisti tjetër, kështu që unë nuk kam çfarë t'i them tjetër, unë diti them vetëm i gjë Valbonës. Që ndoshta është edhe një urim për të ardhmen e Valbonës, që të vazhdoj të jetë ajo që është, të duroj gjërat që i vinë, dhe të jetë artiste e vërtet që i ka treguar gjithëve, pa i treguar hallet e veta. Artisti dhe kur ka hallet e veta, ne qeshim kur na vjen për qarë, dhe qajmë kur na vjen për qeshë. Kur na vjen për qeshë.
dhe në këto kujtime, unë do të ftoj një mikun tënd, këngëtar, që jo rastësisht ishte i ftuari i mbrëmjes sotme. Është këngëtari Devis Gjerahu, që do këndoj sot Enkas për ty, një këngë që mbas një jave do t'jetë në konkurim. Devis Gjerahu, miqtë dashur, edhe një herë në programin ton, kësa herë për mikeshën e ti, Valbona Mer. Për mikën time, Valbona Memën, jam e fat që kam njohur për tre arsye. Arsye parë është që Valbona është një kolege shumë e rallë dhe një mjeshtër e muzikës popullore e qytetarëve të Shqipërisë mesme. E dyta është një njeri shumë i gjerë, një njeri shumë i madh. Dhe kjo është arsyeja që vjen arsyeja e tretë, sepse ajo është një nënë e mirë dhe fatkesisht dhe një baba i mirë, sepse ka dy yje, dy fëmijë të saj, të cilët janë pasqyrë e saj. Bona falënderoj. Falënderoj. Valbona Mema. Kemi filluar pjesën e fundit të programit për sonte, bukur me emocion, me një nga këngët e shumta që Bona i ka kushtuar Sokolit. Dhe besoj është tamam ai momenti kur që e the pak më parë që nuk ja tregova askujt, nuk doja t'ja tregoja askujt brengën e atij momenti dhe kjo këngë pikërisht atë moment, do me thënës, tregon. Unë e bindur që kam shumë shoqe, cilat kanë të njëjtin fat, por ne jemi shumë të forta, dhe pse kjo nuk është vetëm brenga ime, kjo është një këngë të cilët, e cila ka hyrë në çdo breng të një njeriu që ka humbur një njeri të zemrës, një njeri të afërt, dikush nënën, dikush babajn, dikush motrën, vllajn, bashortin. Nuk mund të them dot fëmijën sepse është shumë e rëndë. Por kjo është një breng e cila nuk do tregohet kurr. Vetëm do këndohet. Për të vijuar miq, më lejoni të falenderoj edhe ata që mbështesin programin ton, sponsorin ton general Eagle Mobile. Faleminderit me zemër. Faleminderit Alp Telekom. Faleminderit Big Byte. Gjithashtu miq, falënderimet nuk mbarojnë këtu. Faleminderit Geraldina Spoza. Faleminderit Hotel Golden City. Faleminderit Kafe Mulliri Art Don Giovanni. Faleminderit Dyqanit Luleve Bota e Luleve. Valbon, vjojmë me rëfimin tëndë që sa emocionues në publik vjen edhe shumë i guximshëm. Dhe me siguri, gratë në pozicionin tëndë, në këtë moment jam shumë e sigur që ti flet dhe në emër të tyre, sepse je artiste dhe përfaqëson publik në këtë moment, janë duke ndjerë jo momentet e dhimbjes të humbjes të njëriut, të një njëriut të dashur, por momentet e gëzimit të dashurisë madhe të tyre që jeton bashkë me to në çdo ditë ashtu si ty. Dhe të duhet përballonje jetën dhe fëmijët e vegjël e vetme. Me një profesion që të vështirë. Jo çdo kush
do të mund ta kishte të lehtë ta rifillonte ta bënte mbas asaj humbje. Sepse duhet filloje të këndoje Valbon. Dalja ime e parë mbas humbjes së Sokolit. E tha dhe profesor Gjergji, ne artistët dhe kur qajmë, qeshim, ose kur duam të qeshim, qajmë. Duhet përtypim lotët dhe duhet të këndojmë të qeshur, sepse kënga është këngë. Ma më desh të përtypja shumë gjëra, sepse ky ishte profesioni im dhe unë isha me dy fëmijë të vegjël. Duhet këndoja. Ishte një pasion të cilin nuk mund të ndaloja dot. Ishte më i fortë sa unë. Më i fortë sa dhimbja që unë kisha. Kënga është gjithçka për mua, është jetë. Kënga është ajër, kënga është sfidë. Nuk e sfidoj dot. Ndoshta provat e jetës i kam sfiduar gjatë këtyre viteve e vetme, duke rritur dy fëmijë e vetme, duke bërë në rolin e babait dhe të nënës. Jam shumë e bindur që kam shumë shoqe që më dëgjojnë. Dhe sinqerisht i adhuroj për forcën që kam, sepse ne jemi femra me të vërtetë që jemi të forta. Dim ta përballojmë jetën. Ne jemi femra të cilat duhet kemi gëzim dhe lumturi në shpirt. Po gjë që cilën nuk e kemi. Kush ta mirë kuptoi i pari daljen tënde mbas dy muajve të ikjes së Sokolit? Publiku ishte ai për të cilin jam mirënjohës dhe do të jem deri në fund të jetës time. Në momentin e parë që dola në skenë, lotët më rridhnin. Nuk isha afër personin me të cilin. Fillove atë rrugë. Ndava gjithçka. Nuk isha kitarën e ti, tingullin e ti, zërin e ti. Po kisha përkëdhelin e ti. E kisha brënda në shpirë sepse ndjeja që e kisha angjëll. Mundesh të këndoja e qeshur dhe pse lotët i përtypja. Dhe pse në momentin e parë që jam prezentuar në netët e klipit shqiptar me djalin, djali ishte shumë i vogël. Ishte publiku që më pëkrau. Të thash, unë dhe jam gjikuar në momentin e daljes nga... Jo nga masa e madhe, po normal që dikush mund të mendoj që basi fatkesie jeta ndërpritet dhe nuk vazhdojnë. Së është e vërtet. Mas asaj fatkesis, mësova të sfidoj jetën. Mësova të isha vetë vetja. Që të përbalësha me çdo lloj njeriu, të përbalësha me çdo lloj fatkesie, të përbalësha me çdo lloj vështirësie që do m'jep, të dita, nata, muaj, viti. Për mua ishte shumë e vështirë. Gjithmonë do bazohem tek fjalët e profesorit që artistët nuk i tregojnë hallet e tyre. Se ne i kemi një shpirt shumë të madh dhe pse publiku na do gjithmonë të qeshur. Publiku na do gjithmonë të rregullt, të sinqert, mos i shkënjem asnjëherë. Vetëm për një gjë jam shkënjur në jetë. Që gjithçka që dhash e humba për pak çaste. Nuk mundet të jepja dot jetë nga jeta ime. Dhe të ftoj në një material që do emocionohemi të gjithë së bashku, sepse flasim për dashurinë. E gjithë publiku në këtë moment kërkon të shikojnë ato momente të lumtura të jetës tënde. Thank you.
bon më trego për ditët së bashku me Sokolin. Si ishte një ditë e juaja normale? Një ditë ku ndanit dashurinë dhe pjesën e profesionit. Më besoj që kam emocionet forta, po... Sinqerisht... Dita jo, ne ishim të dy shumë sportiv, shumë shok, shumë të dashuruar. Shumë. E adhuronim njëri tjetrin. Mundoheshim që t'i plotësonim dëshirat dhe pse ishim të pak të varfër, dhe pse nuk ishim shumë mundësira financiare. Mundoheshim ato pak lek, shkojmë në një restorant dhe porositnim pak, jo shumë. Hypnim motorit të dy, dilnim nga liçeni. Më mësonte, merte të kitarën e ti, këndonim. Edhe pse kishim fëmijët, fëmijët i lenim me mamanë e Sokolit. Ne kemi bërë një jetë që, sinqerisht, kam qenë shumë e lumtur. Me fjalë, nuk mund ta imagjino dot pikën kulminante të një lumturie të një çifti. Atë që kisha unë në Sokolit. Ishte njëri që nuk fliste shumë, dëgjonte shumë, ishte një me gatuante shumë. Vërtet, familjar, një djali edukuar, një babai dhe një nëne, për të cilën ai adhuronte dhe kishte shumë respekt. Vllai një motre që e donte jashtë mase, dhe babai dy fëmijëve që i adhuronte. Dhe kësa maestro Gjergji, që preferon të flasë me Tinguj, për ty në këtë moment ka një surprizë shumë të bukur. Një këngë të re, që delë për herë të parë, që publikohet për herë të parë. Nuk e prisa që mund të këndoshe kjo këngë në një emision televiziv, sepse dhe pse kur është njësur si këngë është shkruar privatisht, për dikë që sot nuk është më. Përveç tekstin që ka kënga i përket gjithë atyre që kanë humbur dikë. Sepse që kënga të jetojë mund të jetë private i përket gjithëve apo jo Valbon. Dhe ti e di shumë mirë këtë. Që nga vetë refreni që ka kënga, unë do preferoja t'i thoja dy vargjet atij refreni, dhe pse nuk i them aq bukur sa i thot Albani. Dhe refreni kësaj këngë thotë: ti bukur jetën e jetove, tek njerëzit falje dashuri, ti mirësi ku do dhurove dhe nuk kërkove kur shpërblim. Ti bukur jetën e jetove, ti zemrën njerëzve ja dhurove, për ta ti qave derë dhe lotë, mos unë zito të shkosh në re, se ka nevoj për ty kjo botë. To ishim vargjet që janë ngjizur aq bukur me muzikën. Shkojmë atëre këngën. Dhe në këtë moment unë besoj se po mbush zemrën e dy personave. Në rast të parë të ndën që e këtu dhe të dikujt tjetër që po na ndjek nga televizion. Të shumë të tjerëve që po na ndjek nga televizion. Që më rëmbeu son të kanga, se do të të më kishte fran, të fur të vargje don të zemre, për gjitha ta që nuk i kam. Sa të qudi që mjerëzit jam, ata me sendet në përmjasi, i umbim kur i kemi pran, dhe i kërkoj kur i humbasi. Por asnjëherë nuk mendojmë
çdo fillim i ka një fund. Sa të çuditshëm njerëzit janë, ata me sandef na përngjasin. I humbim kur i kemi pranë, dhe i kërkojmë kur i humbasin. Sekretin jetës ja kërkojmë, dhe nuk e gjen jo asnjë di. Vetëm sa kohë që ne jetojmë, japin marrin dashuri. Vojnë dumë për kove kur shpërblim. Ti zemë njerëve u avurove, për ta ti qave der dhe lot. Mos unë dito të shkosh të re, se ka nevoj për të kjo bo. Një nga këngët më të bukura që unë kam dëgjuar këto 10 vitet e fundit. Faleminderit, faleminderit Gjergj Leka. Faleminderit. Emocionet bukura, emocionet forta, emocione të dashuruarish. Para pak kohësh, në ditëlindjen tënde të këti viti, ka qenë një surpriz për miq, për artist të ftuar. Me dashurin e fort në zemrën e saj, Sokolin, dhe me fëmijët që sot janë rritur, djali është bërë 18 dhe vajza 15, ajo me smiq bëri një premtim. Ndjeki materialin dhe vjojmë në studio. Do duja të më dëgjoni pak me vëmendje. Ju lutem. Ju lutem.
Lizë Lenes, po. Lenes. Këto të dy janë fëmijët e mi. Janë jeta ime. Janë gjithçka ajo që unë kam. Për këto jetë. Jeni ju. Dhe pse nuk e kam nënën dhe babain këtu, ato janë ëngjët e mi që mua sot më japin urimin dhe më kanë sjellë në jetë. Nuk ka rëndësi se sa vjeç mbush. Rëndësi ka që premtimin e kam mbajtur Elgjin dhe Marsa. Ju rita me shumë sakrificë dhe mendoj që një ditë më është problemi duke u bërë të mirë ju për jetën tuaj. Elgjin. Të kam dhënë dashurit për jetëshme. Marsa. Një gjithë shka që kam. Përëndirë që jeni njetë. Përëndirë që kërë, dhe pëse nuk e, unë e di që ti e angjëllë i mësot. I angjëllë për fëmijët e mi. Dhe përëndirë shumë për të dyje që mua më ke dhurua në të jetë. Përëndirë shumë. Ti jam i një se deri se ti e ma për të jetë. Përëndirë. Miqtë dashur, që Erxhinin dhe Marsën t'i ftojmë tani në histori dashurie krah Valbonës së tyre të shtrenjtë. Kopje e babait të tyre. Dhe prandaj Valbona është kaq e lumtur. Feston ditëlindjet me ta. Ata i dhurojnë unaza ashtu sikur Sokoli do ja dhuronte në çdo ditëlindje, sepse portretet e tyre janë një pikturë e vërtet e portretit të babait të tyre. Faleminderit. Unë i falenderoj shumë që erdhën. Por që apo vam miqë në emrin tuaj, sepse janë krenaria e mamas të tyre. Janë rritur dy fëmijë të mrekullueshëm, janë në shkolla, dinë të duan njëri tjetrin, dinë të duan maman e tyre, dhe dinë të ruajnë të fort kujtimin dhe dashurin për babajnë e tyre, për Sokolin. Valbon, ju thuaj dhe këtu diçka shkurt që të mos emocionohemi më shumë se sa kaq, po të ruajmë këto nivele. Për të qenë të lumtur, sepse ata duan të të shohin ty së pari të lumtur. Atëherë më lejo të them mesazhin tim si femër, si nën, si motër. E kam thënë tek një baladë imja, të cilën e kam titulluar Amanetin, por që nuk e kam bërë dot videoklip. Ai është një mesazh ndaj çdo gruaje. I them çdo gruaje në botë të mos trishtohet, të derdhlot, se ka në qiell një perëndi që s'do na lë kurrë në vetmi. Faleminderit. Faleminderit Elgjin, faleminderit Marsa. Faleminderit që ekzistoni, që më bëni të lumtur. Ashtu si ju premtova gjithmonë, do ju premtoj që ju jeni gjithçka për mua, jeni dashuria e jetës time. E më bukur se kaq. Më bukur se kaq miq. Nuk mund të ishte një rëfim i tillë jashtëzakonshëm që në memorien e këtij programi do të shënohet si diçka unike, si diçka e papërsëritshme, por si diçka që ju përket
shumë njerëzve që në këtë moment na ndjekin nga ekrani, shumë grave. T'ju përcjell me duart rokitet e publikut që unë të kthehem dhe të bëj mbylljen e programit. Ju lutem, i afrohemi dhe publikut. Ishin emocione të forta miq këto që shoqëruan mbrëmjen ton për sonte. Është rradha e siglës së mbylljes. Edhe natën e mirë ne e themi ndryshe, edhe shumë bukur. Gjumë të ëmbël dashuri. Jam e bindur që ka ditë, ka të shtuna që ne këtë këngë këndojmë së bashku. Ju nga shtëpit duke na ndjekur nga ekrani dhe ne këtu të gjithë së bashku. Sonte do të shoqërohet edhe nga trupa e baletit. Miq të dashur, kjo sigël e ju them të gjithëve. Natën e mirë. Të shtunën e ardhshme do të kemi sërish emocione të forta në programin ton, ashtu siç ndodh për herë, e ju ftoj të këndojmë këngën së bashku. Gjumë të ëmbël dashuri. Gjumë të ëmbël dashuri.